Dy të vdekur dhe 6 të plagosur ka qenë rezultati një aksidenti tragjik që ndodhi gjatë ditës së djeshme në Gjakov. Është mësuar nga mediat se dy të vdekurit si dhe personat e plagosur janë shtetas të Shqipërisë, ndërkohë që nuk janë publikuar emrat e tyre. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar policia si dhe një grup hetimor për të zbuluar shkaqet e aksidentit të rënd. Dy burra nga Shqipëria vdiqën për shkak të aksidentit të djeshëm në Gjakov sipas policisë. Të vdekurit janë dërguar në morgë dhe pritet të tërhiqen sot nga familjarët, kurse të plagosurit gjenden nën kujdesin e mjekëve në spital.